Dita e shumë pritur ka ardhur më në fund. Mbrëmjen e sotme Kuqezin do të përballen me Hungarinë në Budapest, në një takim mjaft të rëndësishëm nisur edhe nga pozita e vendit të dy që jemi aktualisht në grupin tonë. Në konferencë për shtyp një ditë përpara takimit të reja i vë theksin edhe njëherë rëndësisë ndeshjes, për shkak të objektivave që kemi. Si bën logja det to inal. Ne sigurisht duam të vazhdojmë të mbajmë gjallë të ëndër të madhe për të qëndruar në vendin e dytë deri në fund. Por unë kam thënë shpesh, jo vetëm para kësaj ndeshjeje, që për ne janë të gjitha ndeshjet si një finale. Nëse humbasim, ne dalim jashtë objektivave dhe nuk jemi më në lojë. Është e rëndësishme si ndeshje për ne dhe e dim shumë mirë forcën e Hungarisë, por unë bazohem te fakti që ne po kalojmë një moment pozitiv. Për momentin e mirë të ekipit kombëtar ka folur edhe kapiteni Kuqezi portieri Jetrit Berisha. Këto lojë që kemi bën na kanë ndihmuar shumë edhe ta shikojmë edhe nivelin e kundërshtarit, kështu që jemi shumë të sigurt që mund të bëjmë gjëra të mëdha. Kemi dëshmuar dhe kjo loja me Hungarinë, pra fitoria me Hungarinë na ka ndihmuar shumë që të na jep edhe më shumë vetbesim për të vazhduar për ëndrrën tonë. Sa i përket formacionit tashmë është ai thuajse i përhershmi. Në port do të jetë Berisha me treshen e mbrojtjes Ismaili, Kumbulla dhe Gjimshiti, të ndihmuar nga Hysa dhe Trashi nga krahët. Në mesfush bara do të jetë së bashku me Çekiçin dhe Gjasulën, për të lënë reparti të sulmit dyshët si Kalleshi, Uzuni. Ndeshja mes Hungarisë dhe Shqipërisë do të startojë në orën 20:45 dhe do të transmetohet drejt për drejt në Digital.